4 ditë nga nisja zyrtare e fushatës elektorale, fleta e votimit mbetet peng i dekriminalizimit. Kandidatët për garën e majt në 58 bashki do të duhet të presin fatin e 3 kolegëve të tyre që nga partitë politike kërkohet shregjistrimi me pretendimin se janë në shkelje të ligjit të dekriminalizimit. Kandidatët që po bëhen penges janë dy socialistët, Qerim Ismailaj për bashkin Mallakastër, Kreshnin Kajdari për Kuçovën dhe koalicionit Bashk Fitojmë, Rezear Tusha për Shihakun. Në të treja rastet nga palët ankimuese, Partia Socialiste, Ajo Demokratike dhe Koalicioni Bashk Fitojmë pretendohet se kanë gënjyrë në formularët e dekriminalizimit. Ata kanë fshehur vepra penale të kryera jashtë vendit. I gjendur në këtë situatë dhe me kërkesë të Partisë Socialiste që renditja në fletën e votimit e të 144 kandidatëve për krye bashkiak të bëhet një herësh, Ilirian Celibashi vendosi që ajo të bëhet pasi të ketë një vendim përfundimtar nga Kolegji Zgjedhor. Me shumë mundësi ditën e mërkurë do të hapim procesin e shqyrtimit të këtyre kërkesave, si të Partisë Socialiste, ashtu dhe të Partisë Demokratike, për konsideratat që ata kanë prezantuar në lidhje me kandidatët përkatës. Nëse do tjetë rasti për të proceduar me hetim të theluar, do t'i kërkojmë organit të prokurorisë që të angazhohet në pikpamje procedurale në këtë proces. Nëse do të rezultoj që nuk ka vend për hetim të theluar, do të merret vendimi direkt nga komisionerin. Në shqyrtim nga Komisioni i Qendrorit Zgjedhjeve, Ismailaj, Hajdari dhe Tusha nuk janë të vetmit. Burime bëjnë me dije se janë edhe 17 kandidat për këshilla bashkiak që po kalojnë në filtrin e ligjit të dekriminalizimit. Do të shikojmë në momentin që do të bëhet publike lista të gjithë kandidatëve, jo vetëm atyre për kryetar bashkie, por edhe për anëtar këshilli. Janë rreth 23.800 kandidat, të cilët mund të nënshtrohen teorikisht procesit verifikimit të thelluar nëse ka indicie. Në kufit e afateve, po aq është edhe shpërndarja e lekëve për fushatën zgjedhore. Brenda kësaj jave, KQZ pritet të shpërndajë buxhetin, ku grupimi i drejtuar nga Sali Berisha nuk përfiton asnjë lek.